S'ka mbetur edhe shumë kohë, ky njoftim nuk do t'jetë i vlefshëm. Kjo shkaku i përgatitjeve të vazhdueshëm që reparti për fertilizëm të asistuar mjekësor i njohur si IVF të jetë në funksion sa më shpejt. Dhomat ku shumë gra e burra që nuk patën fatin të përjetojnë ndjenjën e të bërit prender janë pothuajse gati. Funksionalizimi total i këtij reparti të ri në klinikën e ginekologjisë është i varur nga aparatura që do të montohen. Por ku kanë shkuar përgatitjet deri më tani tregon drejtori kësaj klinike Zef Ndrejaj. Përgatitjet e reportit të IVF-it që presim të funksionalizohet shumë shpejt brenda disa muajve, ashtu i jem premtimet edhe që si po ecë puna, po besoj si do të realizohet edhe premtimet e nga ministria. Ana, domethënë infrastruktura është e përfunduar. Ndreja i foli dhe për trajnimin që kanë kryer Mantel Bardh dhe tjerë Kosovës. Stafi pak a shumë është i trajnum, do të thëtë janë kanë trajnime, disa mjek janë kanë trajnime në Turqi, disa javë. Një mjek nga reparti është shkon në trajnim, do më thënë ka morë trajnim edhe në disa muajnë në Turqi. Do më thënë sa për fillim punës, për me fillu punën, kemi staf mjaftushëm edhe janë përgatitur. Një plan veprimi për këtë shërbim është bërë edhe nga Ministria Shëndetësisë. Tenderi është hapur dhe është publik, përmes të cilit parashihen të sigurohen pajisje mjekësore, instrumente dhe inventar medicinal për shërbimin e famë përmes 4 loteve në vlerë të parashikuar 951.900 euro. Ndërkohë, projekt ligji për shëndetin riprodhues ende nuk ka kaluar në kuvend për shkak të mungesës së korumit nga ana deputetëve opozitar.